sa i përket çështjes refugjatëve nga Afganistani, më lejoni të shpreh keqardhjen, pikëllimin tim me pamjet e rënda nga kryeqyteti i Afganistanit, ku urojmë e shpresojmë të ketë sa më pak viktima në vijim. Qytetarët kudo në botë, jo vetëm që e meritojnë, po edhe ju takon demokracia, lirit dhe të drejtat, dhe ne shpresojmë e urojmë më të mirën për qytetarët e Afganistanit. Në anën tjetër, ka një muaj që Qeveria Republikës Kosovës është në kontakt, komunikim dhe bashkëpunim të rregullt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të përgatitur në aspektin organizativ, logjistik, teknik, por edhe të sigurisë e social, strehimin dhe mbrojtjen e një numrit të refugjatëve nga Afganistani. Ne jemi shtetë serios dhe tash e një muaj këtë punë e kemi bërë pa zhurmë dhe me shumë kujdes, me qenë se çështja e refugjatëve nga Afganistani është jo vetëm një çështje e dhimbshme njerëzore, por edhe një çështje e ndjeshme e sigurisë. Ministri i Punëve të Brendshme dhe shefi i stafit në kryeministri janë në krye të ekipit që i bën këto bisedime me partnerët dhe me aleatët ton amerikan. Ne kemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aleatin kryesor dhe partnerin strategjik të pazëvendësueshëm, dhe çështja e strehimit të refugjatëve nga Afganistani, përveç aspektit të solidaritetit humanist nga ana jonë, e ka gjithashtu edhe dimensionin e aleancës dhe partneritetit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës na kanë mbështetur e na kanë përkrahur në vazhdimësi, dhe kjo është vetëm një pjesë e vogël e kontributit tonë për kundrual ndihmës e mbështetjes së tyre të madhe për vendin dhe për popullin tonë. Holësit e strehimit dhe mbrojtjes së këtyre refugjatëve nga Afganistani janë duke u diskutuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe ato u përkasin dy ekipeve tona, kur ata ti kanë njoftimet konkrete sa i përket shifrave, mënyrave, kohëzgjatjes dhe vendit, do të mund t'ua transmetojmë edhe ju.